gjithë, ata si bëjnë skema Po për ato pra vete, ti kanë mos ba më jo. intereso fare për ata, zero. Oj shoqe, po ato pra ti kanë ba, ato bashkë me atë tjetrin. Unë kam punën time këtu, ti e ke tregu, moj, ke maru kush ka- punë, ke maru punë. Moj kush ka ndërhy ty ke puna jote? Me mu jer Mateo ke maru. Ore kush ka ndërhy ty ke puna Ja, jote? bot Po ti se mali- di ku je, moj, ti herë je me Brikenën, një herë me Mateon, një herë je me Kristin, Qalli ke një herë ti, je me Mirin. Qalli ke ti, qa po thu mo, qa po thu, Ha, Kristi po qa po Miri. them, moj, po Kristi ti pra- Miri nuk e konsideroj fare, zero. Po për çfarë vjen kundër meje, për çfarë Qa të bën? ke ti, unë, a ke inati si jam me Brikenën unë? Po e ti je me të dush, moj. Po Ti kam, aman shko ke stenan të shko. O shoqe, je ti që se di ku je. Ti herë vjen zgërdhihesh, pastaj thu ma ke fut. Ma se ta nërqun ty, unë zgërdhijem, Po, unë zgërdhijem. po, pastaj vjen thu jo po e ke bë ti. Pastaj thu jo po pse reagon mali kështu. E merr vesh që është Kristi që do me të van kundër meje apo jo? E pse do me mvu kundër teje? Pse? Ha, Po ma pse? shpjego. Po ma thuj ti pse duhet jem unë kundër teje pra? Pse do me mvu kundër meje? Ma thuj ti pse duhet jem unë kundër teje? Ma thuj ti, Po s'jam unë. me që ti bën komplote. Po pra, unë rri me ty nga mjesi deri në darkë. Me çin kam bë komplotën? Me O, Kristin? zoti Unë me ma. Kristin s'rri. Se di, unë jam shumë konfuze, Mateo, të lutem. Po qa ka për... Jam o, shumë, Juela, shumë o, Juela, konfuze. o, Jam Juela, shumë, qa ka- shumë konfuze. Moj, qa ka për konfuze, moj gotë? Jam shumë konfuze. Po qa ka për konfuze? Rri aty, O, rri aty ku je. Juela, Rri aty po ku ta je, them mos një mu herë. afro ma. Po ta them dhe jerë. Mos mu afro ma, të Kristi lutem. që do me të van ty kundër meje. Kristi vjen e thot Thirri ty, ti e menjes. Greta, ti, Ha, po. Mateo e Greta, du Po. me të nxjerr ty jashtë. Po pse duan ty E jashtë? pse thot kët? Po pra, po thuj ti. Jo ma thuj ti, ti e Greta Po pra, unë po ndoshta. them jo. Edhe Greta. Unë po them jo. Mateo, Unë po them jo. Mateo, mos e rinova Mateo. Ha? Se rinova mos u shtu rrugë. Ka që të shqetësuam që i o, keni. o, Artan. Kësaj tash i ikën i thot Kristi, Mateo ty të do jashtë. Për çfarë mu duan jashtë ju Me e? gjithë malin. A do të se ka thonë Kristi, po se besoni shumë. Po hajde pra thuja, hajde. Hajde thuja. Po ja thash, ja thash, ty se, oj ti vajzë, nëse ta ka thonë. Te vjen e fryn Kristi ke veshi. Mu nuk më Kjo fryn vjen njeri njerë- të veshi, mu nuk më Po fryn derisa njeri të veshi. reagon kështu normal. Po jo, unë shoh O, sot Juel. reagimet Jo, e reagimi. malit, reagimet e malit sot nuk më Oj, duket shoqe. normale. Po ku e di që s'ka folë edhe me mali me Kristin? Okej. Reagimet e malit nuk janë normale. Ku e ti di që s'ka folë Kristi, duke e njohur se qa tipi është. Kristi, siç ka fol ke mali, Nuk ka marroj fol me loja ty. ime Mateo, se unë nuk jam ma me ty o me Po shoj ti Stenaldon. s'ke qenë herë me Po, ti- mua, me ti e Kaq. vetëm, unë jam vetëm. Fal, të bëj një pyetje, a e Unë me beson ti Mirin e Kristin? Kristin një herë nuk kam qenë ndonjëherë, nuk e Juel, di pse më lutem, Juel, emëron. Po pikërisht Juela. Nuk kam qenë ndonjëherë me Mirin e Po jo, Kristin. po flasëm, Pse do e kam të bësh bezdikun fal, pra? tjetrin nuk më flet. Unë nuk më shef. Ti e beson Kristin apo jo? Jo, nuk e besoj. Pa Po tjetër jam se po- konfuze, jam Charlie. konfuze kur shoh Po ti malin hajde kështu. pyet mu, moj. Nuk e besoj unë. Po O si ju do e, të pyes? ti hajde me A të kam pyet pyet, mu. të kam pyet dje, të kam pyet dhe i ditë tjetër. Po thash pra herë jo. Të kam pyet dhe i Po ditë ta tjetër. shpjegova E pra pse herë. pse ja keni bë malit kët? Po se kemi Pse bën e keni malit, bë o shoqe. malit kët? O. Pse Po ja e keni beson bë? ti, fal, pse ja O, ka Juela. Për ke ky ti e beson, edhe atë se beson atë e beson. Ka, Po. ka. Jo, nuk e besoj Kristin. Po, atëherë Pse mali bën kështu? Pse sillesh Se mali ka dalë nga Pse shinat. mali bën kështu? Po pse unë jam ushme e malit? Ja moj? fut kjo te Ti ti. ke dalë nga shinat. O Juel, po ta them dhe herë pra. Juela, ndëgjoje, dëgjoje këtë Mos se shi çfarë po. beso Asnjë s'du me ngju Kristin. tani. Po ta them një herë, mos beso Kristin. Kristi ka xhelozi për ty. Kristi të do ty kundër meje, ndërkohë që unë s'kam bërë asgjë gjë me ty, me të van kundër Po si nuk jam gjithsecilit. budalle, mor Mateo, i kuptoj gjitha gjanat. Po, Unë jam konfuze tani për vet për Po mi pra, për ku kur- për këtë gjë që ndodhi tani. Po, A dakord. kam të drejtë? Po, ke të drejtë me Kam me qenë të drejtë, konfuze, jem pa i të sqaroj me mu. konfuze, Okej, unë as nuk të ofendoj, as nuk them që ti je tregu shumë i keq, jam konfuze për momentin. Du të arsyetoj mirë, du të jem të arsyetoj mirë. Kaq. E ne unë po ta shpjegoj. Nuk kam. Vjet tjetri më thot, Stenaldo do me bë dasë. Kupto ti? Pa ja budallallën. Ai po të përdor ty, po të ul figurën Hajde të merremi dhe me Gertën. Stenaldo me mul mu figurën, sepse unë jam çun prime edhe e kam përqafu. Ti ke ul figurën tane, thot.